Thot ky sahabi, thot veç me një luftë që ka marrë pjesë dikush për shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në cilën është plëhros, është lodh, ka vlerë më shumë se sa dikush për neve me bo punë të mira tanë jetën e tij, edhe sikur mi dhon Allahu jetë sa Nuhi alayhis salam. Nuhi alayhis salam sipas këtij dietarëve 950 vjet ka thirrë në Islam. Apo ka jetu më shumë, po ka jetu më shumë. Sa ka jetu nuk dihet. Tashti 1000 vjet për llogarismi me jetu, me bo punë të mira, nuk mundesh me mri çet pozitë që e kanë pas këta shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Cili është dallimi do shoqëzni? Dallimi është shumë i thjeshtë. Sa ata e kanë pa pejgamberin ti s'e ke pa. Mjafton si dallim çka. Mjafton ti me u kënaq të e pa fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me u kënaq të e pa fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po bane Allah, po do më thonë çfarë do që vepron njeri në këtë dunjë pe punëve të mira, ka mësi ban diçka pe punëve të mira që shokët e pejgamberit s'kan mujt me bo. Nashti për shembull dikush prej neve ban ndaj punë speciale që shokët e pejgamberit s'kan mujt me bo. A momenti që vjen në pyetje që ata kanë jetu me pejgamberin, ti s'ke jetu me njëherë ti bje poshtë. Tani mos ka krahasim. Mundesh me ushty me ta në namaz, mundesh me ushty me ta në zekat, mundesh me ushty me ta në çdo punë të mirë të hajrit. Si të vinë pyetje ata që kanë jetu me pejgamberin, ti s'e ke moç ata. Çata është një vlerë që ti s'mundesh me arrit edhe ku me ditë se jeta me të dhon Allahu. Sa ajo ka qenë një nder speciale që Allahu ja ka dhënë disa për njerëzve. Me jetu edhe mu knashtu të e po pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye disa për dietarë kanë thonë që veç shikimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, veç kënaqësia e syrit me po pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, hiç pa i përmend ato mrekullitë që kanë ndodhur, hiç pa përmend shpallje, hiç pa përmend ato tregimet e bukura që kanë ndodhur që na veç kur ti nim na duket që se dia ka ndodhur ndonjëherë kështu. Ç'është e bukur, ç'është interesante që janë. Veç me po pejgamberin fytyr është çasi ngritje, çasi lloj adhurimi, çasi lloj ibadeti që nuk mund të përkush me të mrij. Pse se pejgamberi ka qenë i tëri bereqet. Për këtë arsye me prek pejgamberin ke pas bereqet. Me marr diçka pe pejgamberit sa është gjallë, ke pas bereqet. Pejgamberi kur ka pshty shokët e vet që mundu me marr pshtyvën e tij me prej trupin e tyre, se e kanë ditë që ka bereqet. E tash paramenoti me jetu në kohën kur ka jetu ky njeri, ky burr më i dashur i Allahut. Dosti i Allahut. Dosti jo se dost faktikisht Allahu nuk ka, më i dashur i Allahut. Po, më falni, domthonë dost ka pas pejgamberi pe shokët vet, kurse Allahu po. Allahu ka pas dost pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Domthonë afërsi e madhe dashurisë. E tash me jetu në qatë kohë ti, me të nderu Allahu me jetu në qatë kohë, është një vlerë që tash nuk ka mundësi me u arrit në asnjë mënyrë, veç Allahu që ka desht të ka pru në qatë kohë. Për këtë arsye, ky sahabi i ndershëm thotë që sikur që dikush jetën e Nuhit më ia dhon Allahi, unë që e dim që shumë ka jetu. Bashka dush, vepra sa dush, moment që vjen dikush thotë unë e kam pa pejgamberin sa ti den sa dytë. Ti den sa dytë. Me njëherë. Pse bashkë kështu e ka përmend dashur vllazni? Pse ka përmend që çka dush që të bani ju, edhe me bo ku me di çka me bo, nuk e mrrini veç dikush që i ka nejt një qast edhe ka nejt me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe ka sakrifiku bashkë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Për shka? Se sakrifica, prodhimi më i madh ka qenë çat kohë. Çdo sen me ton pejgamberin me qenë gjendje me bo. Kjo kohë ajo ai besimi që është sikur pamje që ti e shef drejt për drejt.
Për këtë arsye, ai sahabiu në luftën e Uhudit çka ka thonë? Po ka thonë vallahi jam t'u jani erën xhenetit, po mduket tash që të mas kodrës së Uhudit. Na s'u ne kuptojmë ta.